Gjykata themelore në pej për gjatë ditës së djeshme ka caktuar masën e paraburgimit ndaj Silver Qibini të dyshuar të përfshirë në zonën e mbjellë me 960 bim kanabis të identifikuara nga policia e Kosovës të shtunën në Klin. Gazeta ka arritur të siguroj dosjen e prokurorisë për të dyshuarin e përfshirë në këtë rast. Deri më tani, policia ka arritur të arrestoj Qibinin, teksa 5 të dyshuar të tjerë janë në arrati dhe janë shpalur në kërkim nga policia e Kosovës. Në dosjen e prokurorisë thuhet se sipas raportit të inteligjencës në një gusht të këtij viti të pandehurit, bisedojnë mes vete për maska, për vizita në vendin e ngjarjes, për kultivimin e marijuanës dhe çështje të tjera. Prokuroria themelore në PEM me kërkesë për caktimin e masës së paraburgimit ndaj Qibinit thuhet se ekziston rreziku real që ai të arratiset dhe të pengojë rrjedhën normale të procedurës penale. Kësaj duhet shtuar edhe fakti se i pandehuri Silver nuk është shtetas i Republikës së Kosovës, por shtetas i Republikës së Shqipërisë. Në Kosovë nuk ka ndonjë vend banim dhe i njëjti është arrestuar nga policia e Kosovës gjatë zbatimit të planit operativ. Andaj me lënien e tij në liri ekziston rreziku real që ai të arratiset dhe të pengojë rrjedhën normale të procedurës penale, thuhet në dosjen e prokurorisë. Gjykata ka vlerësuar se të dyshuarit kanë përsëritur në vazhdimësi veprën penale.